Mjekësia shqiptare e ka buxhetin, buxheti publik është 600 milion euro në vit. Dhe nga xhepi shqiptarët paguajnë diku ke 1 miliard euro. Është minierari. 1 miliard ka qenë, tani është 1.3. Nuk ka rëndësi. Ja, dhe 300 milion. Po. Nga këto 600 milion euro buxheti shtetit rreth 203 milion euro prokurohen. Në gjithë sektorin e ilaçeve në Shqipëri është pothuajse oligopol. Oligopol. Që do të thotë çmimet, sasi çdo gjë vendoset në mënyrë kriminale nga privata në bashkëpunim me qeverisjen. Gjithë sektori i barnave në Shqipëri është sektor i kriminalizuar, është sektor mafioz. Kjo është fakt. Po pra, një. E dyta, ka një gjë akoma më të rëndë. Ka një koncesion për pullën e sigurisë së barnave. Ne paguajmë çdo i smur, çdo njeri paguan një pull që e ka një nga oligarkët shqiptar koncesionin, i cili ka për detyrë të garantojë që barnat e pakontrolluar nuk mund të shiten as në farmaci, as në spitale. Dhe ky është një problem tjetër, që është dhënë dhe ai person i merr vetëm para dhe nuk garanton absolutisht asgjë fare, është nga korrupsionet më të korruptuara dhe më pak efikase në Shqipëri. 2. Gjithë sistemi shqiptar është bërë që të çojë punë privatit. Ne kemi bërë dhe paketa, edhe politika publika kanë bërë që japin paketa, që të vesh të bësh një ndërhyrje kirurgjikale ke privati. Dhe pyetja është, pse shteti nuk krijon kushtet e veta që ky operacion që bëhet ke privati i paguar nga shteti, duke subvencionuar individin mos bëhet tek shteti? Edhe ky është një problem thellësisht i politikave shëndetësore. Të gjitha koncesionet ne sot flasim për analiza, kur çdo vit harxojmë 7 milionë euro kot. Ja, për analiza që nuk bëhet. Pra dhe kjo. Në hullin e duhur se Amin. Po tani kjo është pjesa e dytë, po çfarë ndodh? Po pra, e sollëm debatin në hullin e duhur. Prit tani. Kjo puna e politikave publike është një diskutim që ne mund të flasim sa të duash. Kurse ndryshimi te kriminalizimi i mjekut fillon kur ca mjek të hynë në burg 20 vjet. Dhe ca vetë një farmaci 20 vjet, edhe ai shefi po, i tyre 20 vjet, edhe ai që si e parë 20 vjet, dhe kur tyn ta 20 vjet në burg, marrin dënimin e merituar si. Kur tyn ta 20 vjet në burg, pastaj të filloi hetimi për ato ministrit drejtësisë kur ka vajtur kjo zonja ka deklaruar dhe nuk ka filluar. Pra, ta do dënohen si ekzekutor. Si? A do dënohen si ekzekutor? Dhe nuk po them që do të patjetër të dënohen për ato çfarë kanë kryer. Problemi është ata i kanë shtëpi. Ata po, mjek sot ti ke, njerëz ti ke njerëz të pafajshëm që për drita rrin në burg që nëse do mendimin tim dhe më lër ta mbaroj këtë fjalën të kërkoj shumë. Do mund të shpjegosh pak drejtësi se pse ata janë të lirë sot? Ja pra ta shpjegoj. Do mendimin tim. Me që po flasim. Skandali onkologjikut nuk është një hetim, është një përkthelje nga ana e prokurorisë. Thuaj pse ata janë të lirë sot? Po pra më thea ti më thua ata janë po them ata po lirohen, ata nuk po dënohen po them unë. Dhe këtë po them, ata janë kriminalë duhet dënohen, ti thua jo. E ka fajin politika. Po, të tha që jo, po, ata i kanë shtëpi pra, i kanë shtëpi. Ne keq interpreton fjalën e tjetrit tani se na çuditë sonte. Kur... Nuk të thash që nuk do dënohen dhe absolutisht nëse ke qenë i vëmendshëm që në hyrje, fare thash që prokuroria, jo, Rakib, lutem më lër ta mbaroj. Prokuroria e ka relativizuar këtë çështje dhe un personalisht kam parë jo tim, të lutem më lër ta mbaroj Rakib, lutem. Atëherë prokuroria e Tiranës, zoti Sejamini, nuk ka bërë hetim në këtë rast. Prokuroria Tiranës, duke ditur se çfarë skandali dhe më i madh dhe sa e thellë është kjo histori, është mjaftuar vetëm me kthyerjen e disa mesazheve mes mjekëve dhe personelit mjekësor. Ama të lutem më lër pra ta mbaroj se këtu dua të dal. Po këtu pra dua të dal, po më lër ta mbaroj. Po duhet më lër ta mbaroj. Atëherë, që të kryhet një hetim i plot dhe të zbulohet i gjithë sekti kriminal ose organizata kriminale, do duhet së pari ta mbaroj se jami. Tani po të shko, po të adhuroj për këtë që thua. Okej, okay, faleminderit. Po un këtë kam thënë pra, që pra, këtu dilta, dil ke thelbi. Që të filloj do duhet së pari të shikohen sa pacient kanë vdekur, të merren kartelat, nuk janë marrë. Çfarë masa janë marrë, nuk janë marrë. Çfarë tendera janë bërë etj. Me radhë. Dhe pasi të bëhet e gjithë kjo, hetohet si grup i strukturuar kriminal dhe kalon prokurorinë e posaçme. Bravo. Po nuk e ke dëgjuar se këtë e kam thënë që në fillim. Kështu do të fillojë. Doktor Aja. Përgjegjësia është individuale. Jetojmë në demokraci, jetojmë në liri. Njerëzit që kryejnë krime mbajnë përgjegjësi për krimet që bien dhe s'mund ta justifikojnë krimin askund. Nuk e ka faj sistemi kur dikush bën një krim, e ka personi që bën një krim. Puna e sistemit është çështje për të rregulluar, përmirësuar kushtet dhe për të mirësuar politikbërjen. Pra gjëja e parë është duhet një hetim i thelluar në këtë rast, duhet kalojë ke spaku dhe të hetojë edhe farmacitë, edhe spitalet private që përfitonin, edhe shefat e këtyre mjekëve dhe të gjithë të tjerët që hetimi të jetë përfundimtar. Dhe nëse ne kemi ndëshkim të këtyre fajtorëve, jam i bindur, siç e kam thënë dhe për rastin e drejtorëve, edhe të juristëve për ministri, jam i bindur që të ndryshojë dhe cilësia e administratës publike, sepse ndëshkimi krijon
kontroll dhe krijon frenim nga krimi. Në qoftë se ti e di që nuk do ekzosh paratë që vjedh, ke më shumë gjasa që të mos bësh krim. E para, për sa i përket shëndetësisë, shëndetësia ka një problem të madh. 1.3 miliard euro, 1 miliard, 1.3 miliard euro në vit janë një mënyrë ari nga të cilët përfitojnë privati. Gjithë sistemi shqiptar është bërë i tillë që të shërbejë pak privatëve. Gjithë sistemi privat shqiptar, spitalet, laboratorët, koncesionarët janë shushunja që vjedhin parën publike në xhepat e këtyre privatëve. Klodi e tha për koncesionet, nuk i shtojë asgjë fare, duhen prishur të katër koncesionet, sepse janë të gjitha kriminale dhe të korruptuara. Bile janë marrë në mënyrë kriminale, janë marrë në mënyrë korruptuara dhe fund dhe do shtojë edhe koncesionin e pullave që bëjnë gjurmimin dhe garantimin e sigurisë së ilaçeve, që është një koncesion që s'fletas kush, që është minerari për një oligark shqiptar, që ka që në kohën e qeverisë demokratike, që vazhdon dhe nuk merret njerëj fare që do të ndonë ilaçe. E para, e dyta është që e treta është kjo gjë që duhet të mbaroj mafia ilaçeve në Shqipëri. Po të shikosh, gjithë legislacioni shqiptar është bërë që të favorizoj prodhues vendas dhe disa importues të mëdhenj. Gjithë sektori ilaçeve në Shqipëri është sektor oligopol. Bizneset që farmacitë që kanë pak, jo farmacitë, janë ata që sjellin me shumicë. Edhe gjithësimi dhe cilësia madhe të gjitha gjërat. Mbi të gjitha, mjekësia kanë shëndetësia kanë nevojë për investime shumë serioze nga qeveria. Ne është skandal që deri para pa kohës ne s'kemi pasur PET skaner. Vinin në Maqedoni njerëzit, vinin jashtë shteti për të bërë një skaner minimal. Dhe kur mendojnë që ne kemi bërë, duket se ka ardhur një. Dhe kur mendojmë pra një skaner për të kancerit, dhe kur mendojmë që ne kemi dhënë 140 milionë euro. Jemi në prit. Ne kemi dhënë 140 milionë euro për të mos hedhur asnjë tull, për asnjë tull ke incineratori. Dhe nuk e kemi marrë 2-3 milionë euro një skaner për të smurit me kancer që shpëton jetë. Kjo tregon një politik kriminale për të përfituar dhe për të grabitur, por jo për të shërbyer njerëzve. Kishim, dhe kjo do të marrë fund. Shëndetësia do të bërë prioritet investimeve publike. Më pëlqeu shumë që erdhëm në fund tek ajo që duhet kishte qenë në fillim, se nga këtu nis. Jo, po nuk do të fillim ajo. Po jo, po nga këtu nis. Po mirë tani, hajde ti. Ti s'ma kishe bërë ndonjë gjë, hajde bëj ti këtë tani, çfarë të mund? A mund të bëj komentë shumë qefi? Mund të bëj një koment me gjithë? Po, jo, po s'kemi kohë. Mbarova, shiko. Po s'kemi. Shiko ç'a ndodh. Kjo që thua ti, zgjidhet me zgjidhje politike. Merrni ju pushtetin dhe i ndryshoni politikën. Merrni pushtetin dhe ndryshoni. Pra kjo çështje politike. Vini tritani aty dhe rregulloni. Që mjeku nuk duhet të vjedhë dhe nuk duhet të vrasë. Është çështje sot, tani. Ju merrni pushtetin dhe bëni. Dhe ndryshoni komplet politikën shëndetësore. Merrni pushtetin në Thase Jamini dhe bëni. Në fakt ne kishim edhe diçka ku që kjo drejtë kishim nderuar të shikues. Kishim edhe diçka tjetër ku që mbeti në derë. Fredi Beleri, po do ta bëjmë për të enën këtë. Me një fjali, mbeti Parlamentit Europian. Atëre... Edhe barë në bashkinë e Himarës, se do zhvillohen zjedhjet... Jo, do ta kemi të enë. Do ta kemi të enë. Por, me një fitoni zjedhjet dhe beni, thotë, se jam minë të gjithë një loje bejnë, se lanik dhe të pjetë, si shka qenë do tjetë. Ky ishte programin për mërmën e sotme. Muzika.